Ristani. Zotë Ristani, për shëndetje. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve. Atëherë, fillimisht do doja të dija, i kemi parë qëndrimet tuaja sa i takon lëvizjes së zotit Berisha, megjithatë, fokusuar tek zhvillimet e Partisë Demokratike Zyrtare, duket se do të kemi tre pole. Pra, tre pole të ndara të demokratëve. Mendoni se kjo është një metodë e duhur në këto momente për të vijuar më tej me analizën? E sigurisht që nuk është një metodë e duhur, por është një gjendje e krijuar si pasojë një sulmi tashmë të zgjatur, pra të nisur prej kohësh të qytetit dhe të autokratit Rama të zhbërë opozitën. Dhe pasojat e këtij sulmi të rënd në funksion të autokracisë në Shqipëri është kjo gjendje e partisë më padhe opozitare në fund. Pra kjo është pasojë është metodë për të përgjithësimin e partisë demokratike, por është pasojë që partia demokratike ka kaluar gjatë tyre kove. E kuptoj, ndërkohë sa i takon zgjedhjes së kryetarit që në fakt është caktuar dhe do të bëhet me 29 korrik, mendoni se është një vendim i duhur apo nga ana tjetër partia demokratike zyrtare duaj fillimisht që të kishte mbledhur strukturat nga më të thjeshtat për të kaluar deri tek zgjedhja e kryetarit të kësaj force politike. Kur flasim për Partinë Demokratike në mënyrë që të merremi vesh qoftë bashkë që po bisedojmë qoftë me publikun që na dëgjon, duhet të them një gjë që Partia Demokratike është tërësia e anëtarëve të Partisë Demokratike. Pra, Partia Demokratike nuk është asnjë individ në vetvete, nuk është asë një organizëm i kësaj partie, por është tërësia e anëtarëve. Dhe kur çdo nga ne që flet në emër të Partisë Demokratike, për mua duhet marrë me rezervë ose nuk është e drejtë për të folur në një tillë, sepse duhet të flasi antarësia e Partisë Demokratike. Dhe në këto antarësia e Partisë Demokratike ka folur nëpërmjet kuvendit që u zhvillua, dhe u zhvillua shumë transparent në sy të gjithë shqiptarëve, në 11 vjetor të dy viteve më parë, ku u nisë procesi për të shkarkuar sekretarin e Partisë Demokratike për të nisur një proces të ri brenda partisë. Megjithatë, kjo lloj çendure, kjo nisë me antarësisë të Partisë Demokratike nëpërmjet makinacioneve të partisë dhe heqëtorimit të gjykatave me tur të një fazë të pagjitur ende ligjore. Ajo çështje që sipas gjykatës ende nuk ka përfunduar, sepse gjykata e apelit prishi një vendim dhe ktheu për rishqyrtim çështjen, dhe çështja duhet të rishqyrtohet në rast se duam të ndjekim një rrugë ligjore. Pjesë tjetër, unë mund të them që në momentin kur ti referon sa antarësisë, veprimet të tilla janë veprimet krijimit të partive të reja në rastin konkret, që mund tjetë edhe një parti e cila është e re në thelb, por mban vullën dhe inicialet apo emrin e partisë bazë, pra të Partisë Demokratike. Por në thelb është një parti e re në rast se vazhdojnë në formë. E konsideroni një parti të re duke pasur parasysh edhe le themi të gjithë rezultatet që kanë pasur deri në këto momente apo edhe persona që e kanë drejtuar? Toni, në rast se do të ketë një lëvizje brenda partisë, është një lëvizje e cila vjen nga antarësia e partisë. Po. Dhe antarësia e partisë është tashmë e konfirmuar. Pra, antarësia e partisë është e njohur, sepse janë zhvilluar shumë veprimtari brenda partisë ku antarësia e saj është e konfirmuar, duke marrë për shembull edhe zgjedhjet e fundit kur u zgjodh le të themi para 3 vjetësh zoti Basha në korrik të 2021-shit mos ka bëj. Pra ka një antarësi të partisë të konfirmuar. Dhe në rast se kjo antarësi vendos të bëjë të marrë një vendim të caktuar, i takon asaj ta marrë vendimin. Përndryshe, çdo veprimtari tjetër që ndërtohet është një veprimtari jo statutore, është një veprimtari jo demokratike dhe është një veprimtari që praktikisht zhvillohet
në kuadrin e një partie të re, por që të mban në mënyrë të grabitur dhe mendimin e pushtetit të gjitha ekstremitetet e partisë bazë, pra të partisë demokratike në thelbi. Çfarë duhet bëj pjesa tjetër e demokratëve? Pjesa e partisë demokratike të grupit të ri themelimi që ta marrë, le themi sërish, partinë demokratike zyrtare. Si centralizohet kjo gjë? Pra ne po ju them që vetëm një mënyrë ligjore që veprimtarit të tilla të zhvillohen është me vullnetin e antarësisë, pra me votimin e antarësisë së partisë demokratike. Antarësia u mblodh, u shpreh, bëri një kuvend, por autokracia, shteti jo ligjor, me në krye ramën, duke përdorë dhe gjykatat, e ka mbajtur pezull këtë çështje. Por që të ndjekim shtetin ligjor, duhet pa tjetër të presim të ketë një vendim të gjyqësorit për ta zgjidhur këtë lloj proceci. Por ju e shihni që gjyqësoria s'ka ndërmend ta bëjë një gjë të tillë. Po si do të shkojë puna e Partisë Demokratike nëse nuk do të zgjidhet edhe nga sistemi gjyqësor? Si do të shkojë më tej? Ashtu si kush do shkonte çdo gjë në këtë vend në rast se sistemi nuk funksionon. Pra, këtë pyetje mund ta bëni për çdo lloj fenomeni në shoqërinë shqiptare. Si mund të shkojë një fenomen kur gjyqësori nuk punon? Çfarë nuk kupton kjo? Se ndoshta do të kemi një shkrirje të kësaj partie politike? Jo, ju lutem. Unë po mundohem t'ju argumentoj që në rast se sistemi nuk funksionon, pra nuk funksionon shteti, nuk funksionojnë gjykatat, atëre zgjidhje ligjore nuk mund të ketë në kuptimin formal të fjalës. Po. Është si çdo lloj konflikti i cili ne kemi si shoqëri kemi vendosur që kur ka një konflikt duhet i drejtohemi gjykatës për ta zgjidhur. Kështu është kushtetuta, kështu është ligji në këtë vend. Në rast se ligji nuk funksionon, gjyqësori nuk funksionon, nuk e merr në shqyrtime, sorollate, mban me vite. Sigurisht që krijohen këto lloj fenomenesh dhe këto lloj fenomenesh në thelb tregoj një të vërtetë të madhe që ky vend është kapur nga një individ që kur i do qepi dhe çfarë do qepi atij bëhet në këtë vend, përndryshe çdo gjë tjetër nuk zgjidhet. Kjo është për shkak të anën formale, nga pikpamja e asaj që ndodh në realitet, shqiptarët kanë parë të shmisë Partisë Demokratike, është ajo që rëndë të quajnë themelin, por që është në të përtet Partia Demokratike. Kjo është e konfirmuar qoftë në procesin zgjedhore brenda partisë, qoftë në procesin zgjedhore me betejat politike me kundërshtarin, pra është e konfirmuar se ku është kuqica dhe vullneti i antarësisë Partisë Demokratike. Këto lojra që zhvillohen sot, të gjitha janë luftës që pushteti kundër Partisë Demokratike nëpërmjet vetas në rastin konkret edhe Zoti Pasha, i cili përsëri mundohet jo në mënyrë demokratike të rimarë vullën që ja ka falur Rama në rastin konkret. Po të ishte një veprimtari demokratike ashtu siç duhet të ishte thirrur një kuvend i Partisë Demokratike, duhet të ishte thirrur organe drejtuese të saj, qielli kombëtar konkret, dhe pastaj të merresh vendimet e duhura për të ecur në zgjidhjen e çështjes. Se nuk po ndiqen sipas jush këto procedura, edhe rasti i mbledhjes së Këshillit Kombëtar në fakt është komentuar nga përvajtues të Partisë Demokratike zyrtare se nuk është e nevojshme sipas statutit që kjo gjë të ndodh, por në bazë të informacioneve që ne kemi, kjo gjë është e nevojshme apo jo për zgjedhjen e kryetarit të kësaj partie politike? Atëherë, Partia Demokratike është organizuar në këtë formë. Organi më i lartë vendimtarës i Partisë Demokratike është kuvendi i saj. Pra, kuvendi i antarësisë së Partisë Demokratike. Dhe në periudhën midis dy kuvendeve, të gjitha vendimet e Partisë Demokratike mbahen ose merren nga Këshilli Kombëtar. Pra statuti e ka të shprehur dhe thotë që në periudhën midis dy kuvendeve, gjithë veprimtaria e partisë drejtohet nga Këshilli Kombëtar. Dhe kryesia e partisë zbaton vendimet e Këshillit Kombëtar, pra organi më i lartë
është Këshilli Kombëtar, është ai i cili merr vendime të tilla të rëndësishme për Partinë Demokratike. Kjo nuk ka asnjë lloj diskutimi, mjaft që një lexues i thjesht ka nevojë të jetë as jurist të lexojë denet e statutit të Partisë Demokratike. Por ka një gjë që ku Këshilli Kombëtar është vetëm ai që ka zgjedhur kuvendi i 11 dhjetorit, pra nën masi Partia Demokratike filloi të rithemelohet dhe nuk ka më një kuvend tjetër, një Këshilli Kombëtar tjetër, nuk ekziston dhe prandaj mundohen të gjejnë artifica të tilla, të cilat praktikisht janë të krijohet një parti e re, po të mbaj logon, siglën dhe vulën e partisë tëm, pra të Partisë Demokratike. Dhe të kamuflojë këto veprimtari, sigurisht veprimtari e Partisë Demokratike. Pra është një mishmash i gjithë i krijuar për shkak të se sistemi demokratik në Shqipëri nuk funksionon. Mirë, theksuam pak më parë se është vendosur data për zgjedhjen e kryetarit të kësaj force politike. Nga ana tjetër ka pasur edhe shumë kundërshtime në lidhje me këtë gjë, pasi është kërkuar që të nisë nga strukturat më të thjeshta. Por, sipas këndvështrimit tuaj, cila është formula e duhur për Bashkimin e Demokratëve në këtë moment që jemi? Për mua, në rast se do të ka disa mënyra. Mënyra më e thjeshtë është të njihen të vendimet e kuvendit të 11 dhjetorit dhe Partia Demokratike të vazhdoj funksionimin e saj duke qënë të gjithë bashkë. Por, në rast se ka kundërshti për këtë, mund të kishte rrugë dhe një kuvend tjetër i jashtëzakonshëm i Partisë Demokratike, pra duke thirrur anëtarësinë e saj në mënyrë që të rimeren apo të ribëhen vendimet e rëndësishme që duhen për atë që po e quajmë bashkim. Por asgjë nuk mund të kalojë jashtë vendimarrjes së anëtarësisë të Partisë Demokratike. Ky është stilbi i demokracisë. Vetë fjala demokraci është demos popull, pra është ndimarrje shumicë. Në rast se nuk lidhet me anëtarësia e Partisë Demokratike për të vendosur për problemet e tilla pavore që ka partia, çdo veprim tjetër është një imagjinacion i cili thjesht vazhdon këtë betejë që pushteti bën për ta skecuar opozitën në Shqipëri. Mirë, ndalët pak më parë tek Zoti Basha, i cili është rikthyer në arenën politike nga ana tjetër edhe aspiron drejtimin e Partisë Demokratike sipas informacioneve që qarkullojnë deri në këtë momente. Ju e shikoni favorit për qenë sërish në kryet Partisë Demokratike dhe me çfarë morali politik rikthehet ai? Unë e shoh që Zoti Basha do të shfrytëzoj këtë mundësi që po i jep Rama për të rimarë këto ekstremitetet e partisë, pra le të themi vulën, logon, emrin, por në thelb nuk është më Partia Demokratike, do jetë një parti e Bashës i cili do të mbajë këto dhurata të Ramës dhe të krijoj një parti të re me njerëz të tjerë, por që nuk ka të bëjë në thelb me anëtarësinë e Partisë Demokratike. Dhe këtë sigurisht që Rama mund t'ia jap, ja krijon këtë lloj komoditeti dhe mundësie dhe praktikisht do të jetë një parti e re që s'ka të bëjë dhe njerëz them me anëtarësinë e Partisë Demokratike, por thjesht do të ju falë Rama ato që ka sekuestruar nga Partia Demokratike. Mirë, ndërkohë kemi parë edhe trazira për shkak të rikthimit të Zotit Basha, nëse mund ta quajmë në këtë mënyrë, gjatë mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike që është zhvilluar në ambientet e jashtme. Theksoj, ka pasur tensione, ka pasur ofendime. Si i keni parë ju të gjitha këto nga mbështetësit e Zotit Basha? Si çdo gjë që zhvillohet jashtë sferës së demokracisë, kudo ku nuk ka demokraci, sigurisht ka dhunë, ka imponim, dhe këto janë mënyrat me të cilat mund të ketë aktivitet jashtë fushës së demokracisë. Është thjesht një uzurpim, pra ju thash, Rama e ka do t'ja japi me sa duket Bashës to që ka sekuestruar nga Partia Demokratike, vulën, emrin, siglën, flamurin, dhe të krijohet praktikisht një opozit e diktuar nga pushteti
e në krye një Benjamin të pushtetit, si që është rastin konkret ish kryetari Partisë Demokratike, Zoti Basha. Por nuk ka të bëj në telp me antarësinë e Partisë Demokratike, nuk ka të bëj me opozitën në këtë vënd, janë veglat pushtetit që ai do t'i përdori, duke kryuar dhe këtë loj mjekule për të kënjyër elektoratin në Shqipëri dhe partnerët ndërkombëtar, sikur gjoja këtu demokratia e tën, por në fakt institucionet nuk funksionojnë, partia fundatë e opozitës është goditur për ta zgjësuar, por ka ende shpirt demokrat, janë ata 500.000 shqiptarë që votuan së fundmi për opozitën në Shqipëri, dhe shumë të tjerë votat cilëve duke u numëruar për shkak të manipulimit të mërshëm zgjedhor ndodhi në zgjedhjet e fundit. Pra është një shumicë e shqiptarëve praktikisht bën opozitën dhe që në një masë të përfaqëson Partinë Demokratike, le ta quajmë dhe rithemelimi që ta identifikuar në rastin konkret. Pjesa tjetër është i gjitha lojë të shtetit në përmjet marionetës veta që përfatë do t'i bashkë në rastin konkret. Nëse Zoti Basha do të zgjidhet në krye të Partisë Demokratike, do të kemi një mosbindje civile edhe ndaj zgjedhjes që do të bëhet sa i takon kësaj force politike, është paralajmëruar në fakt edhe nga Zoti Berisha sa i takon mosbindje civile për qeverinë, për mënyrën se si po qeveriset, po për këtë pjesë kemi informacione, do të kemi një hap më tej prapë apo jo? Edhe njerë u përsëris që kjo është një dorë zgjatur e pushtetit. Se ç'bën Rama me Bashën është problemi tyre, pa ta opozitë. Po, cilat do t'jenë masat nga ana e Partisë Demokratike të grupit të rithemelimit? Partisë Demokratike, në rastin konkret të rithemelimi, është puna e paepur për të bindur shqiptarët që me Ramën Shqipëria nuk ka të ardhme. Me Ramën Demokracia nuk ka të ardhme, me Ramën ky vend nuk prosperon, nuk mund të shkojnë ato standarde që jo vetëm ne, po dhe Evropa Bashkuar pret prej nesh dhe partnerët tanë ndërkombëtar. Pra, puna jonë është të bindim sa më shumë, jo vetëm shqiptarët në rastin konkret, po dhe partnerët tanë ndërkombëtar, që demokracia është në hall, demokracia është duke lënguar, dhe na takon të punojmë të pa, duke mos të thyer përpara gjitha përgjegjësive për të arritur qëllimit. Kjo është ajo që ne mund të bëjmë. Pastaj se Rama do të ngrënë çka të tjera me dorë të tij të zgjatur, mund ta bëjmë me bashkë, mund të bëjmë një tjetër Ali Bejaj, mund të bëjmë një parti tjetër, dikush tjetër aty brenda, është punë pushtetit i cili do ta formojë opozitën në Shqipëri për të gjatur jetën e demokracisë, pra ta. E me që ndalët tek Zoti Ali Bejaj, të jetën e kaluar, ai është shprehur, ka pranuar më saktë të gjitha procedurat që janë ndikur deri në këto momente në shkelje të statutit. Megjithatë, ka konsideruar si një situatë jo normale dhe ka parashikuar, ka lënë të nënkuptohet se do të kemi edhe shkelje të procedurave sa i takon edhe statutit. Ju duket e drejtë kjo gjë në këto momente? Asgjë që nuk është e lishme nuk mund të jetë e drejtë. Por në vetë vete, në rase e ka bërë një deklarim të tillë, ka tërkuar pak sinceritet së paku, pikërisht për këto që ne po themi, ata nuk kanë një rrugë ligjore, ata nuk janë shumica e Partisë Demokratike, ata janë një grush njerëzit që duke qënë se kanë të fat të madhë që t'i nimoj i Rama, qoftë me logon e partisë dhe me vullën e saj, qoftë edhe me në i para në dorë, kanë mundësin pra të kryojnë një opozit falso e cila do t'i shërpej Ramës për të zgjatur pushtetin e vetë. Pra, do t'a përkëzoja për të sinceritet në raste e ka bërë një gjëtë tilë, në mënyrë që dhe publiku të kuptoj që ajo që po themi është pikërisht kjo. Rruga juridike nuk të çon askund, të paku jo tek një parti e civilizuar dhe jo tek një parti moderne, anti të çon tek pushtetet absolute, tek diktatura. Po faktën ta kishin pasur më herët të deklarat Zoti Ristani, apo jo, duke pasur parasysh edhe ecurinë e Partisë Demokratike, do të ishte më e udhës? Që?
që deklaratat e tila ndoshta të vinin më herë dhe jo në këtë momente pas procesit zgjedhor që është zhvilluar e ku në fakt pam edhe disfatën e kësaj force politike. Do të ishte më mirë që të kishin pasur reagime të tila që ju i konsideroni të paktën pozitive. Ja, jo, unë nuk, ajo që unë përpoqja të them është që tek një deklarim i tillë në rast se e ka bërë, se unë nuk e kam ndjekur. Po, është, po e ka bërë se unë po e citoj. Po. Atëherë shikoj një lloj sinqeriteti, pra ku vetë pranojnë që kanë ecur në një rrugë antistatutore dhe pretendojnë të vazhdojnë të ecin në një rrugë antistatutore. Dhe së paku publiku ta shohë qartësisht se me kë ka të bëjë. Po dhe i ka parë për sa kohë që nuk i mbështet dhe nuk i voton. Mirë, undalem tek Partia Demokratike Zyrtare, por dua të di nga grupi i Rithemelimit. Është bërë një analizë sa i takon zgjedhjeve vendore të 14 maj, duke pasur parasysh se kemi edhe zgjedhjet parlamentare të vitit 2025, se duhet nisi normalisht edhe përgatitjet në lidhje me atë që ka pritet të ndodhë. Partia Demokratike është, ju e keni parë në përmjet deklarimeve të kryetarit saj, pra Zotit Berisha, po dhe të përmjet shumë prononcimeve tjera të institucioneve të saj drejtuese, që ajo është përqendruar tek demaskimi masakrës zgjedhore, ke antiligji që sundoi në zgjedhjet e fundit vendore në Shqipëri. Publiku është një orm i numër të madh provash që ne kemi paraqitur për të vërtetuar faktin që zgjedhjet e fundit nuk ishin zgjedhjet lira dhe të ndershme. Dhe ky proces ende nuk ka përfunduar, sepse janë një mori faktesh dhe provash për të zbardhur dhe për të bërë më pas publike, jo vetëm për publikun shqiptar, por edhe për partnerët tanë ndërkombëtar. Dhe puna është përqendruar këtu. Kjo punë do të mbarojë shumë shpejt, sepse një pjesë e madhe e saj është formatuar ashtu siç duhet. Pas do kalohet sigurisht, jo vetëm tek analiza e brendshme e Partisë Demokratike, po dhe tek një besim i kryetarit të Partisë Demokratike sipas pakutit të miratuar të Partisë Demokratike. E pas votbesimit do të kemi ndoshta një përballje të kryetarëve aktual, le të themi, nëse do zgjidhet edhe një për Partinë Demokratike. Për të parë se cili do të jetë në krye të demokratëve, për të pasur një parti vetëm demokratike, se ky është qëllimi. Shiko, si mas statutit të cilin ne kemi miratuar, çështja shkon në votbesim, në rast se kryetari humbet në votbesim, atëherë mund të ketë një proces për zgjedhjen e kryetarit të ri. Në rast se kryetari konfirmohet nga votbesimi, ai do të vazhdojë të drejtojë Partinë Demokratike deri në zgjedhjet e vitit 2025. Ku po prapë si mas statutit, në rrasë e qonë Partinë Demokratike në fitore, do të vazhdoj të detyrën e ti. Në rrasë e nuk e qonë në fitore, atëre të rrhiqet pa këtim. Kështu e kemi të shtrehur në statutin e Partisë Demokratike. Ndërsa marrëdhëniet me kryetarët e partive të tjera jashtë Partisë Demokratike janë marrëdhëniet të cilat si mas rrasë të organisht të partiz vendosin të jenë të koalicion dhe partit tjera, apo të konsiderojnë si kundërshtare. Por kjo është bitka që nuk ka të bëj me statutit partit demokratike. A ka një vullnet nga grupimi Zotit Berisha për bashkim të demokratve, sepse kemi parë ndonë se Zotit Berisha në fakt kam bështetjen e shumicës e demokratve, kjo nuk është të mjaftueshme që të kthehet në një alternativ për qytetarët. Vullnet nga Partia Demokratike për bashkim ka pasur, ka dhe do të ketë dhe unë për këtë jam i sigurt. Sigurisht që në rast se do ne për një gjë kemi qenë të prerë që nuk mund kemi bashkëpunim apo bashkim me individ si Basha apo Alibeaj, kurse me pjesën tjetër sigurisht që vullneti ka qenë është dhe do të jetë. Termat e bashkëpunimit ka gjithmonë vend për t'i diskutuar dhe mund t'jenë deri tek edhe masa ekstreme në rast se vullneti ekziston, e kthem ekstreme si që është edhe njëherë për shembull thirrja e një kuvendi të madh të demokratëve që mund të konsiderohet. Por kjo betet për t'u diskutuar në rast se do t'jetë vullneti bashkimit midis palëve, duke përjashtuar e përsëritur një herë individ të tillë si Alibeja apo Basha.
Mirë për para se t'ju pyes edhe në lidhje me atë që ka po ndodhë jashtë kufive të vendit tonë, do doja të dija në lidhje me protesta që ka paralajmëruar zoti Berisha. Do t'i kemi të afërta ato e nga ana tjetër cili do t'jetë qëllimi, i njëjtë sikurse për para vendoreve të 14 majit apo me qëllim tërësisht ndryshe. Përsa i përket vullnetit të antarësisë Partisë Demokratike, unë jam i bindur që protesta është një, jo vetëm një formë demokratike të sjellurit të një parti politike, por është dhe në gjenezën e kësaj force politike. Ajo gjithmonë ka qenë e gatshme të përballet dhe besoj unë që është alternativa e vetme në përmjet përbaljes, sepse nuk ka rrugë tjetër për të zhbërë këtë autokratie. Me gjitha të protesta ka pasur edhe për para vendoreve të 14 majit, si kurse e theksova më parë. Cili ishte rezultati atyre protestave? Çfarë arritët ju? Atë protesta ka pasur, ka dhe do të ketë. Po. Së pari, ne duhet të bindim pa e kujvokë çdo shqiptar për rrugët dhe mundësit që ka gjithë se cili për të ndikuar për mirë në mbarvajtjen e vëndit ti dhe në politikën e vëndit ti. Dhe se sa bindim, se sa do të kryojmë masivitet, se sa do të shkojmë edhe në mosbindje civile, kjo pastaj do të varet nga mënyra se si përcillet tek shqiptarët mesazhi që partia politike lëshon. Në përgjithësi, pjesëmarrja ka qenë e madhe në protestat tona, por me sa duket e pamjaftueshme për të ndikuar tek pushteti. Do të shikojmë dhe të eksperimentojmë apo të hulumtojmë format të tjera të protestës në raport dhe me mosbindjen civile që të bëjmë të mundur ndikimin tek pushteti në Shqipëri. Mirë, të ndalemi pak tek situata në veri të Kosovës, që në fakt ka qenë tensionuar këto kohë, nga ana tjetër ka pasur edhe një draft nga ana e kryeministrit Edi Rama, një draft propozim që është bërë, por që nuk është pritur mirë nga shteti ymfqi, nga bashkat detare tanë. Si e keni parë ju qëndrimin e tyre? Është e qartë që Rama ka një bashkëpunim tashmë të dukshëm jo me Sivllaun, pra jo me kryeministrin e Kosovës, por fatkeqësisht me NATO serb historik të Kosovës dhe Shqipërisë, që është pikërisht Vučić apo kryeministri serb. Dhe është për të ardhur keq në këtë pjesë që ndërhyn në një mënyrë të pakërkuar, në një mënyrë jo etike, në një mënyrë jo të mirë, në një jo për të zgjidhur konfliktin, po praktikisht për të vazhduar dhe ndjekur interesat e ti, të cilat unë nuk jam i qartë se deri ku shkojnë, por që është dukshme që autokratët mbështetin njëri tjetrin. Ju dini që Vučić në vendin e ti është ai një autokrat dhe kundër atij ka tashmë protesta masive në atë vend. Po autokratët kërkojnë dhe gjenë njëri tjetrin dhe prandaj lidhen kaq mirë. Por sa demokracia, një demokratik si Kosova i ku zëshyt dhe prandaj bëhen bashkë autokratët njëri tjetrin. Me gjitha të edhe presidenti serb Vučić që ka refuzuar draftin e propozuar nga kryeministri Edi Rama, duke u shprehur se ky i fundit nuk është i autorizuar për ta bërë një propozim të tillë. Sigurisht, Rama vazhdon të jetë një lloj, le të themi, karagjozi në arenën ndërkombëtare me të gjitha veprimet që kryen për të tërhequr vëmendje. Është në si duket dhe mënyrë sjelljes së tij, nga domethënë të gjitha tregojnë të njëjtën gjë, qoftë ajo që bëri me Melonin në takimin me të. Ato që ka bërë më përpara, domethënë gjeste, por gjestet të tilla kanë qenë deri dje të padëmshme, ndoshta thjesht tregojnë diçka për personalitetin e tij, por kjo e fundit është shumë e rëndë, sepse ndërhyn
ndërhyrë në një moment ku duket sikur jetë benzinë zjarrit në vend që të përpiqet për ta shuar atë. E kuptoj. Mirë, faleminderit shumë që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ne dhe ndat gjitha opinionet tuaja. Kënaqësi. Faleminderit juve.